Opozita akuzoi policinë se ka mbajtur të fshehur ngjarjen e rënd të përdhunimit të 14 vjeçares në Kavaj, derisa ish-kryeministri Sali Berisha e denoncoi në Facebook. I thirrur në komisionin e medias, ministri i brendshëm Sander Leshaj, tha se policia ka marrë masat që në momentin zero, por nuk ka dashur t'i bëj publicitet kësaj ngjarje të shëmtuar. Që policia shtetit ka reaguar në çast, me profesionalizëm dhe me përgjegjshmëri, nuk ka bërë publicitet, me konsciencën më të plotë se kjo çështje nuk meriton publicitet, por meriton përgjegjshmëri për të zgjidhur. Ministri i Brendshëm e pranoi vetë që ngjarja kishte ndodhur, nuk ishin informuar se kishte quajtur publicitet pavarësisht se ishte krim monstruoz, pra e pranoi vetë që ishte fshehur. Krimin, ja kishte fshehur. Se me çfarë tagri ministri përcakton kush është publicitet dhe kush nuk është, do e ka detyrim policia të informojë publikun. Po mërziteni se po fshehni histori. Tash mua vetë shkruaj. Ka mundësi që kam fshehur krimin. Po, zonja. Jo, se mbyllun, po, zërë kërëtare, kam një orë të që kërëtare. Ministri Leshaj u pyet në komision edhe për dhunën që si pas Partisë Demokratike, është ushtruar nga policia mbi studentët e disa universiteteve, por akuza nuk u pranua nga Ministri Leshaj. Policia shtetit nuk ka atakuar askënd, dhe deri sot ne nuk kemi asnjë kallëzim nga askush i cili të ketë referuar në polici apo në prokurori, qoftë edhe një rast të vetëm për ushtrim dhune nga policia ndaj studentëve. Më herët në komisionin e medias ishin rektorët e universiteteve publike të Shqipërisë, të cilët kërkuan më shumë buxhet për universitetet e tyre. Universiteti i Tiranës ka një buxhet për sa i përket mbulimit të pagave shumë të vogël që mbuloi me pagat, më falni, me tarifat e studentëve dhe kanë kërkuar në këtë komision që të mbulohet 100% nga buxheti i shtetit, gjë e cila nuk është bërë në buxhetin që... financiare faktikisht ne kemi pasur si vjet të ardhë grantish relativisht shumë pak mi ullit se vjet. Teksa antarët e komisionit i vun për para pyetjeve se si janë shpenzuar të ardhurat, rektorët nuk u përgjigjen, duke kujtuar se ligje arsimit të lartë kryon dy linja, një akademike për të cilën kujdeset rektori dhe atë financiare nën kujdesin e administratorit. Rektorët than se zgjidhjen e problemeve nuk e shikojnë vetëm tek vetja, por edhe tek politika e cila si pas tyre duhet të bashkohet në qëndrim. Analizave dhe tone të ashpra